Jemi rikthyer kështu pas materialeve të ndjekura në studion e programit të mëngjesit, të shkoa për bisedën e dytë në studio. Do të flasim me Sinan Kajtoazi, balerin në baletin këmbëtar të Kosovës, e do të flasim për një festival që do të marrin pjesë në Paris. Mirë mëngjesi, mirë se erdhen. Mirë mëngjesi, mirë se gjitha. E thashë të merr një pjesë në një festival në Paris. Për çfarë festivali bëhet fjalë dhe si erdhi deri te pjesëmarrja juaj atje? Në fakt, prezentimi i baletit Kosovës në Paris nuk është festival, është një prezentim për herë të parë në Francë, konkretisht në qytetin e Parisit. Me qësë, do të thëtë, në vitin 2018 e festojmë 10 vjetorin e pavarësisë të Kosovës. Ambasada e Kosovës në Francë, po ashtu edhe ambasada e Francës në Kosovë, e kanë shpallur vitin 2018 si vitin e Kosovës. Do të thëtë kanë organizuar bashkëpunimet ndryshme, qoftë ambasada jonë në Francë, do të thëtë prezentimet të artistve në gjarje kulturore në Francë, po ashtu edhe ambasada e Francës, do të sjell artist nga Franca në Kosovë në brenda këti viti. Kështu që kjo prezentimi i baletit Kosovës është në kuadër këti manifestimi. Do të thëtë, ne do të parashitemi në teatrin Le Palace të Parisit me datën 1, 2 dhe 3 qershor. Organizatorë sigurisht kryesor është ambasada Kosovës dhe sigurisht ne jemi në atë pjesën e përgatitjev. Sonde do të kemi edhe shfaqin rekompost me të cilin do të parashitemi në Paris, do të shfaqim sonde në Prishtinë. Kështu që sigurisht gjithë jemi të entuziasmum të paraqitemi në një qendër të kulturore, në fakt qendrën e kulturës botërore, siç është Parisi, sepse dihet që Parisi është një qytet që gjitha artet janë në kulmin e vetë, sidomos baleti aty edhe ka filluar në fakt. Kështu që është një përgjegjësi e jashtëzakonshme, kërkon përkushtim, kërkon mirë, po mbi të gjitha, për ne është një krenari e arzakashme për më paraqitë. Po, në këtë manifestim, do tjetë të themi një prezentim vetëm nga trupa baletit këmbëtar të Kosovës, apo do të këtë prezentime edhe nga, themi, nga Franca, në do kushtë tjetër që bëhen bashkë, do të që tjetë... Po të kuptaj, unë të thashtë edhe në fillem që nuk është festival, është thjesht prezentimi baletit Kosovës në kuadër të manifestime. Do të thëtë, për ato 3 ditë sa do të jemi në Le Palace, do të kemi shfaqet, do të thëtë, baletit Kosovës, kurse trupa tjera nuk ka, sepse jemi, do të thëtë, nuk është festival, në fakt. Ajo që ka është shumë e rëndësishme për njerë që brenda këtu në 3 netve sa do të jemi në prezent në këtë teatr, e që është Bukurin Njoftër si teatr, si pike për shikuesit francez, është që të paraqitemi me nivelin tonë më të mirë, me shfaqen, do të thëtë, e kanë përzgjedhë faktikisht organizatorët jetë shfaqja rikompost, me që edhe koreografët janë francez, kështu që është bukur ma e logikshme, do të thëtë, tjetë trupa nga Kosova dhe koreografët nga Franca, edhe faktikisht ka logikë bashkëpunim, me që edhe manifestimi që më bëhet gjatë të viti e ka për këtë qëllim, do të thënë, në besë dhe Kosovës dhe Francës. E jo në është që të paraqitim në njërë në matë mirë të mërshme, sigurisht që kam e pas. Parisi ka përveç shikus me shije shumë të filtruar, ka edhe një kritik të jashtëzakonshme të artit, baletit, që sigurisht ata gjithë do t'jenë aty prezent. Sigurisht kjo është në barën edhe ma te për mbi neve. Mirë po, me që baleti Kosovës nuk e ka për herë të parë që delë në për Evropë. Ne dalit i kemi shumë të shpeshta para publikut evropian, kështu që besoj që kemi arrit me kriju një loj eksperiencë përvoje edhe para publikut evropian. E përmende që kjo shfaqje me cilin do të prezentoni me datën 1, 2 dhe 3 qershor në Paris, sot do të shfaqet në Prishtinë. Për çfarë bëhet fjalë në këtë shfaqje, themi ashtu, dhe kush janë ata që kanë përgatitur këtë shfaqje? E përmende që janë bashkëpunëtorë, domethënë francezë. Po, shfaqja rikompost do të shfaqet sonte në teatrin këmbëtar prej orës 20. I ftoj gjithë ata që kanë dëshirë me ardhme, po janë shumë të mirë se ardhur.
është një shfaqje moderne me muzikë të Vivaldit, do thotë muzikën febrën e famshme katërstinit e Vivaldit, e ripropunuar nga një kompozitor francez, që koreografët do thotë Kristofi dhe Jonathan ose ndryshe kompania tyne Sine Qua Non që quhet, kanë përzgjedhur me bëmë baletin e Kosovës pas një workshopi që kemi pas do thotë fillimisht me ta. Edhe pastaj kanë fillu me pas disa mujsh, jemi organizu 10 prej ne balerinë me kemi qenë në La Rochelle të Francës për 10 ditë prova. Pastaj kanë ardhë ata edhe për një javë këtu, dhe gjithë trupa janë bashkangjitë dhe kemi kriju do të thotë shfaqjen Recompost, e cila është dhënë premier para një vit e gjysi do të thotë në Prishtinë. Kështu që është një shfaqje e stilit modern dhe është shumë dinamike, në fakt publiku e ka pëlqyer shumë. Është dikon rreth 50 minuta. Nuk është se ka ndaj temë kështu specifike. Mirë po, koreografin mundu që ashtu si shkon vepra muzikore, dhe të katërstinët t'ja përshtatin paka shumë edhe ka ona koreografike. Po, ju kanë thënë pse pikrisht baletin kombëtare kanë zgjedhur për këtë shfaqje? Po, unë e thash që në kemi pas një para bashkëpunim me ta, dhe thëtë përmes një workshopi. Edhe sigurisht që gjithë koreograft, prej nga do që vinë, gjithmonë janë mundu me përshtat atë, dhe thëtë shfaqin cilin e kam bo me neve, janë mundu me ja përshtat trupës, o shumë logike sigurisht. Besoj që ata kam po të arsyshme që kjo shfaqin kishme përshtat me karakterin tonë si balerin, si trup, edhe besoj që ja kanë qëllu, sepse me të vërtit pikat që përbojnë këtë shfaqje, dhe thët janë mjaft të pëlqyshme, dhe për ne si balerin me i lujt, janë mjaft interesante, kanë të bojnë shumë me anën edhe tekniki, për mjë për edhe ma të anën e përdirshme, si që janë ecjet ose vrapimet, ose që janë normal edhe për njerës zakon shumë mirë, po sigurisht që në skenë balerinët kur t'i bojnë duke në pak në ndryshë. Sëtë nësa ora do të mbajt shfaqja edhe do t'jetë e hapur për gjithë ata që janë të interesu më alë, po do t'jetë me ftesa ndështëm? Sigurisht, baleti kombëtar i Kosovës gjithmonë e ka pas për qëllim edhe vazhdan me pas që me pas salën plët. Ne jemi institucion shtetëror që paguemi, mbami nga shteti edhe sigurisht që nuk ende për shkak mos krijimit të eksperiencës duhur të audiencës, nuk kemi bon ai çmim biletave. Interesi jonë edhe qëllimi jonë është që ne me pas salën plët gjithmonë, që në fakt e kemi, duke i falënderu shikuzve që na vinë gjithmonë. Edhe për shkak të kushteve cilat janë në Kosovë, që i dim gjithë, gjithmonë kemi dashë edhe qoftë edhe pa pagesë biletën, vetëm të vinë njerës të shohin balet, të shohin ardhë, sepse të ke fundit ajo është edhe qëllimi e artit që me arderit e publiku, me i pasuru pak shpirtnesht, me i ohek pak stresin, me ardhë me shiju një shfaqje baleti, sigurisht do është ta mas disa viteve, edhe baleti Kosovës shpresoj që do tjetë, sepse kjo është kultur me pagu një shfaqje, qoftë baletit, qoftë me pa filharmoninë, qoftë një operë. Mirë po, me gjithë atë ne endës kemi ardhë në atë pikë, këtu e pasë parasysh që ne si shoqëri kemi kalu në kriza shumë të mëdha, edhe është problem deri sa të rikrijohen. Nuk është që ka ndodhë vesh me neve kjo është. Ka ndodhë me popuj tjerë që mbas luftave kanë pasë problem deri sa kanë rindërtu shoqërinë, deri sa e kanë marrë veten. Kështu që edhe na jemi në atë proces, ne sigurisht që jemi shumë më mirë se që kemi qenë për shumë para 10 vitesh si balet, si institucion, sidomos ka ona publikut, po ashtu edhe ka ona përkrajes, edhe pse jo e mjaftushme, fatkesisht prej shtetit, mirë po prapo është ma mirë se që ka qenë, po ashtu edhe jo është për që ka fëllum edhe fillimisht në intervjist, shumë rësishme që parasitit e baletit Kosovës edhe jashtë vendit janë shumë fishuar. Dhe të thëtë, ne në prill të këti viti kemi qenë për 2 javë në Berlin dhe Hamburg.
për të parasitur me 7 shfaqje atje. Tash është, do të thotë, Parisi për një javë që do të jemi, do të thojmë me datë 30 maj. Pastaj me Niko Rik do të thojmë për në Bulgari, me shfaqjen Gjizel. Dhe pas pushimit të verës, sigurisht do të kemi një premierë, premierën e balet klasik La Corsale, në datë 4 tetor, për të vazhdu pastaj për një javë tjetër në Finland, me shfaqjen Një legjendë për dashurinë. Shfaqje të cilën do ta prezantojmë në 4 qytete finlandeze. Edhe kështu, do thotë, kemi bukur shumë një agendë ngarkune, do thotë, këtë vetë. Mirë po, kjo është puna jona dhe sigurisht që e bëjmë me shumë kënaqësi. Kur flasim për prezantimin e baletit kombëtar jashtë vendit, për shfaqjet gjitha këto, për kujdesni ju për përzgjedhjen e tyre, ndoshta ato që ju duket edhe juve më arsyeshme ti prezantoni në atë vend, apo me marrveshje? Varet sigurisht. Për shembull, në Gjermani kemi qenë, me që organizator kanë qenë koreograf gjerman, kemi shku në shfaqjen e tyre. Thash për shfaqjen e Parisit e kanë përzgjedhur organizatorët, për shkak që thash që koreografët janë francezë dhe sigurisht ne prej Kosovë këtu. Për në Bulgari po ashtu do shkojmë me koreografitë njërës nga koreografët bulgare që është një bashkëpunëtore shkëlqyeshme e baletit Kosovës. Dhe për në Finland ka qenë përzgjedhja e drejtorit baletit, do të profesorit Ahmed Brahimaj, për shku marë shfaqjes, sepse edhe atje do tjetë një turne dhe shfaqjen Një legjendë për dashurinë kemi përgatit në 45 vjetorin e baletit Kosovës, e kemi dhënë si premierë. Edhe sigurisht ai ka mendu që me që ka shumë motive kombëtare, do të ishte diçka interesante për audiencën e me që është balet klasik, do të ishte shumë interesante për audiencën finlandeze, pasi që sigurisht ata baletit klasik e repertorit botëror i kanë atje dhe nuk besoj se do të kishte bërë shumë përshtypje diçka që ata janë mësuar me pas çdo ditë. Sigurisht që një shfaqje me motive, do të thotë, vendit tonë, me kostume, është shumë interesante për ta. Edhe besoj edhe shpresoj që kam një pëlqyer. Të kthehemi te shfaqja në Paris. Shumë shpejt po vjen edhe datat me të cilat do të prezantoni atje. Keni filluar me prova finale ndoshta, me finalizimin e provave, diçka? Po, ne thashë që premierën e kësaj shfaqje, shfaqjes së Rikompost, e kemi dhënë para një viti e gjysë, do të thotë, në Prishtinë, kështu që shfaqja është e njohur në për ne. Sigurisht që ne çdo ditë i kemi provat e repertorit dhe qëllimisht e kemi vënë në repertuar këtë shfaqje me që kemi më thu për Paris. Edhe prej të premtes do të thotë çdo ditë kemi bërë provat e kësaj shfaqje për të parasitë, sepse edhe sonte për dalim për Parisit, edhe sonte kemi publik të cilë dvinë me po shfaqen dhe dojnë me po mirë, kështu që e kemi përgjithsinë e njëjtë edhe sonte edhe mas një javë në Paris. Unë po të falenderoj shumë për gjitha detajet që ndajte bashkë me ne. Ju uroj që të paraqiteni ashtu siç është më së miri para publikut të Parisit, të Francës, dhe ju uroj shumë suksese edhe sot në shfaqjen. Unë ju falenderoj juve për ftesën dhe gjithë shikuesve ju uroj një ditë të mbarë.